Okej, okay, mbase do të ketë të tjerë, gjithsesi po patë detaje të tjera. Në lidhje me ambulancën, meqenëse u përmend përpara. Meqenëse e përmenda dhe të ngeli me rak. Sara, të falenderoj, ë. Nga komunikimi që pata në pushimin e reklamës me ish drejtues të policisë që kanë qenë aty të pranishëm, ambulanca ka qenë bosh. Si ke? Ambulanca ka qenë bosh, nuk ka pas njëri të smurënte. Dhe ajo ambulancë është lejuar nga policia ose është futur nga policia aty për të krijuar një skenar të tillë. Informativ. Kurse sa i përket raportimit të gazetarës në lidhjet me skenën e krimit, aty s'ka skenë krimi, kështu që aty oficerët. Mirë, skenë krimi quhet edhe molotovët dhe hedhja e. Ata po të ngjarës. E shashkave apo çfarë do sendi tjetër që mund të hedhur gjë. Kriminalet shkojnë të flenë të qetë sot, se nuk ka. Do shkojnë të flenë të qetë oficerët e policisë kriminale. Nuk ka skenë krimi e para dhe e dytë. Mirë, ajo është protokoll. Ne kemi pas. Është një protokoll që ndiqet normalisht apo jo? Nuk ka skenë as kanë çfarë gjetje. Do kontrollojnë ato kamera dhe kush është aty, do i kapin, do i arrestojnë për të bërë presion, siç ka ndodhur edhe më parë. Por kush është krimi? Siç ka ndodhur edhe më përpara, pjesa më e madhe janë njerëz që identifikojnë, i çojnë në komisariat për verifikime, edhe ata që i kanë arrestuar më përpara dhe i kanë referuar në prokurori, gjykata i ka quar në ndjekje të lirë, kujtoi protestat e kohës zotit Basha, kështu që nuk është ndonjë. Megjithatë ka pasur protestues që janë dënuar. Dhe nëse do ketë një val të madhe ndalimesh, kjo mund të demotivojë edhe njerëz për të përgjigjur ftesës ose do i inkurajojë edhe më shumë. Varet. Pastër. Erë. Kemi dy gjëra në raport me policinë. Drejtori i ri sapo zgjedhur i propozuar nga Ministri i Brendshëm ishte drejtor të cilët ishte sekuestruar telefoni për një procedim penal. Dakor, tani me këto protestues, ju doja të pyesja diçka para se të më dalësh tek ministri. Jo, të them. Me këto protestues që shoqërohen. Ka bënë protestën dhe me çfarë pret. Sa po emëroi një drejtori në Elbasan me probleme penale, ka lajmëruar të ndryshojë gjithë drejtorët e qarqeve dhe ne jemi në fushatë elektorale. Nëse qarqet marrin drejtorin me rekorde penale siç është duke vazhduar me vetë drejtorin e përgjithshëm. Dhe në atin ata dosje dhe nisi me drejt mentori më herë gjithë kjo krim dhe çfarë bëhet me zgjedhjet. Unë po të them që siç është rasti i Shkodrës që është evidentuar për shtabet elektoral Parti Bandit, janë në të gjitha të qarqet dhe janë dosjet e tyre. Pra ka 3-4 palë zgjedhje që ata bashkëpunojnë të inkriminuar trafikant, vrasës, deputet, bashkiak dhe nuk në Shkodër. 339 e para 5 viteve është revanshi i sotëm nga prokuroria e posaçme dhe të njëjtët pandehur ishin në liri dhe ishin në zgjedhje. Tani këto kush duhet ti ndaloj? Shoqëria civile apo policia? Nëse ata janë bashkë në një dosje, drejtorët, ndaj këmbgul. Atëherë ne nuk shkojmë në zgjedhje kështu. Ndaj nuk duhet ky ministër dhe ky kryeministër të menaxhojnë zgjedhjet. Për këtë arsye madhore, se pastaj s'ka proces. Tani, nëse do të vazhdoj policia me shoqërime, siç tha dhe Sara, dy për momentin, por nuk arreston policia, nuk arreston gjithë Shqipërinë. A mund të trëmbi kjo besoj se do të shtojë numrat. Besoj se do të shtojë zemrimin, revoltën dhe pjesëmarrjen e njerëzve. Do ta shtojnë? Besoj se do të shtojë. Se gjyqjet e protestuesve deri tani nuk e di nëse janë mbyllur apo jo, mentor.